edhe leximin e Kur'anit na duhet ta përjetojmë në këtë formë dhe këtë mënyrë. Të dashur vëllezër, nëse e marrim sot Kur'anin e shohmi Kur'anat se sa i kemi zbukuruar. Me të gjvid, me pëllum, me lule, me kopertinat e bukura, me ngjyra e... Edhe të bën një krahasim, Kur'anin se kanë pas shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E kanë pas shumë musafat, shkrujtë me zbukuru. Jo, ata i kanë shkrujtë në lëkur, dikush në gur, dikun në dras i kanë shkrujtë, dikush e ka, më thënë, e kanë majtë men. Nuk e kanë pas në këtë forë. Mirë po, ata si e kanë përjetu Kur'anin. Si e kanë di Kur'anin. Prandaj, ndryshimit ata ka qenë ndryshë edhe të nëndryshë. Sepse ata edhe Kur'anin e kanë përjetu dhe kanë marë si mesaj të Zotit. Edhe su kur Allahu dhe Gjelal jeshtë drejtu atyre për ju fletë, edhe kësha është, Allahu dhe Gjelal përmes Kur'anit në drejtohet nejve dhe në fletë. Edhe ne tashë jemi në mujnë Ramazanit, që është mujë Kur'anit, në edhe Kur'anin kur ta marëm i ta ledzojmë, përveç asa që e ledzojmë për me marë se vape, si që është hadithi një shkronjë dhe se vape, e ma shumë. Mirë po, përveç kësaj ta marëm i Kur'anin, edhe të meditojmë Kur'an, su kurse Allahu dhe Gjelal pra në është drejtu neve dhe për në flet neve. Kur ne do të fillojmë që Kur'anin ta ledzojmë qëtë formë dhe qëtë njërë, atër do të vinje ndryshimi.